ti ka të përqendrojë në menaxhimin e krizës, edhe të përqendrojë në ndihmën e institucioneve të shëndetësisë, të mjekëve, në furnizimin e spitaleve, të klinikave, e jo të merrem me punë të tjera. Do të thonë politika në këto raste duhet të ishte pezulluar tërësisht. Ne këtë e kemi parë edhe në vende të ndryshme të botës, kemi parë se si opozitat kanë ditur të bashkëpunojnë me qeveritë, pikërisht për ta tejkaluar këtë problem të madh me të cilin bota nuk është ballafaquar prej më shumë se një shekulli, që prej kohës gripit spanjoll. Dhe normalisht logjike do të ishte që edhe në Kosovë, si në çdo vend tjetër, të liheshin më njëan lojrat politike dhe lojrat për pushtet për një kohë të caktuar, derisa të fillojnë të zbuten të paktën efektet e krizës apo derisa të tejkalohet kriza, edhe të merreshim me këto punë që janë më urgjente. Mirë po, kjo nuk ndodhi, ju i keni përcjell situatat. Në datën 25 mars patë një mocion mosbesimi në qeverinë e Kosovës, në kuvendin e Kosovës, ndaj qeverisë Kosovës. Dhe tash jemi në situatën ku kemi një qeveri në detyrë e cila po menaxhon me të gjitha mjetet që kanë dispozicion në mënyrë e cila ka marrë lavdrime edhe prej institucioneve ndërkombëtare dhe prej atyre vendorëve, që është një qeveri që po bën punën e saj ashtu siç duhet sa i përket çështjes menaxhimit të krizës. Ne mendojmë që duhet të vazhdojë kjo qeveri ta menaxhojë krizën për shkak se ka rezultate realisht të kënaqshme. Dhe pastaj duhet vepruar ashtu siç thot kushtetuta e Kosovës. Domethënë nuk është çështje interpretimesh, nuk është çështje analizash, kushtetuta nuk është edhe përgjithsisht ligji kushtetues, nuk është çështje opinionesh më, por është çështje zbatimit sipas gërmës ligjit. Ne mendojmë. Presidenti Thaçi ka thënë e ka bërë të qartë që do krijojë një qeveri me gjasa teknike, sepse ka thënë një qeveri gjithë përfshirëse dhe nuk e ka përjashtuar mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme. Ju si do reagoni si vetëvendosje në këtë rast? Presidenti Thaçi është personi i cili për mendimin tim është strumbullari i kësaj krize politike të Kosovës. Në kohën më të keqe për shëndetin publik, për mirëqenien publike, ai ka vendosur të krijojë një aliancë fluide me gjitha forcat e opozitës, plus edhe me partnerin qeverisës dhe vendosjes, që është LDP-ja, dhe të përpiqet që të bëjë një përmbysje të qeverisë legjitime të Kosovës. Çështja është se zoti Thaçi po thot gjëra cilat janë papranueshme, që nga kërkesat e tij për të mos u zbatuar masat qeveritare, gjë për cilën sot ai ka marrë kallëzim penal nga ushtruesi i detyrës të ministrit brendshëm, Xhelal Veçla. E deri te këto interpretimet e tij për dëshirat e tij për të pasur qeveri me këtë apo me atë partner të tij, mirë po, këto nuk janë gjëra që i parashikon dhe nuk janë gjëra që i lejon kushtetuta. Ne kemi edhe dy precedent në Kosovë, cilët nuk janë të largët, janë të preskët. Është precedenti i vitit 2014 dhe precedenti i vitit 2017. Në 2014 ka qenë presidentja Jahjaga dhe në vitin 2017 po presidenti Thaçi. Dhe në të dyja rastet kur ka pasur mosjen mosbesimi ndaj qeverive të asaj kohe, me njëherë ka pasur thirrje të zgjedhjeve të reja. Dhe neve mendojmë që kështu duhet jetë, duhet ndiqet i njëjti precedent, e njëjta procedurë, duhet ndiqet kushtetuta, ashtu si që është përshkruar shumë sakt deri tani nga disa ekspert kushtetus, dhe duhet shpallen zgjedhjet, por pasi të përfundoj kriza për shkak se nuk është e menshme të bëhen zgjedhje gjatë periudës së krizës. Ju thoni se qeverin Kurti e rëzoi alianca fluide Thaçi Mustafa, po ndërkohë ka të tjerë që thonë që e rëzoi ambasadori Grenet. Po këtu do të bëjmë një dallim. Sigurisht ambasadori Grenet ka bërë presion, ka qenë presion i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për heqjen e tarifës tregtare mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo tarifë tregtare ka filluar të hiqet, edhe do të hiqet tërësisht në 1 prill, në datën 1 prill, duke vendosur në të njëjtën kohë dhe reciprocitetin. Unë nuk kam parë që ambasada amerikane apo edhe zoti Brenell apo edhe shtëpia e bardhë kanë bërë presion kundër reciprocitetit deri tani. Ndoshta mund ta kenë këtë qëndrim, po unë nuk e kam dëgjuar këtë qëndrim. Madje edhe kur e kanë marrë në intervistë zotin Brenell, nuk e kanë bërë pyetjen se si qëndron për reciprocitetin.
Kështu që unë nuk mund ta parajgjykoj këtë punë. Për tarifën po ka pas presion edhe neve e kemi hequr tarifën edhe për të mirëmbajtur raportet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirëpo duhet kuptojmë që zoti Grenell ka një mision të vetin, cilën e ka marrë nga administrata amerikane dhe i cili është në interes të direkt të Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të kësaj administrata atje. Ky është misioni zotit Grenell, se ç'ndodh këtu me qeverinë e Kosovës, se ç'ndodh me opozitën e Kosovës, se çfarë bën Thashi këtu. Këto nuk janë punë me të cilat Grenelli bie të flejë e zgjohet mëngjes. Grenelli e ka pas fokusin e vetë të taksa, të tarifa, këtë ne e ka thënë, dhe ne kemi marrë masa për këtë drejtim. Gjithë pjesa tjetër është diçka që po ndodh këtu te ne. Është pra konjunkturë vendore, nuk është ndërkombëtare. Aleancën e Thashit me Kadri Veselin sigurisht, me Ramush Haradinajin, me Fatmir Limajin dhe me Esa Mustafën, nuk e ka bërë Grenelli, e ka bërë këta. Dhe kjo aleancë arsyen kryesore e ka faktin që gjatë 52 ditëve qeverisje të qeverisë Kurti deri në mocionin e mosbesimit, janë marrë masa të rrepta, të prera, duke ndruar bordet, duke hequr nga detyra njerëz të paaft, njerëz të korruptuar me prova për korrupsion, apo njerëz që kanë menaxhuar keq dhe i kanë çuar drejt falimentimit ndër marrje të rëndësishme publike të Kosovës. Kjo ka qenë ajo që ka bërë bashkë këta njerëz. Pra është një bashkim i fundit për të shpëtuar të gjithë konjunkturën edhe klientelën e tyre dhe pasurinë e tyre që kanë. Përse duhet ta bënte këtë bashkim? Përse duhet ta bënte këtë bashkim me panin e famshëm zoti Mustafa, duke marrë dhe një kosto elektorale? A ju akuzon se ju e keni prishur ju në mënyrë të njëanshme koalicionin duke shkarkuar ministrin e brendshëm? Kjo është një pyetje që normalisht do duhet i përgjigjë vetë Isa Mustafa kësaj pyetje. Çështja është që nuk e kemi pasur sinqeritetin e bashkëpunimit të tyre, ne kemi dashur një bashkëpunim sinqert me ta, e kemi gjetur të shumë kush në LDK të bashkëpunim sinqert, por nuk e kemi gjetur të zoti Mustafa, dhe nuk e kemi gjetur të një pjesë udhëheqësisë LDK-së. Pse nuk e kemi gjetur në këtë nuk e di, me gjithë zoti Mustafa, i cili ka qenë pjesë e qeverisjeve të Kosovës, edhe në koalicion me Hashim Thashën për vite më radhë, nuk nga ka të reguar në njëherë që është jaftë të luftoj korupcionin, nuk kemi rezultate për atyre qeverisjeve, as një figurë politike apo zyrtar të nivellit lartë të dënuar për korupcion. Kështu që me gjithë zoti Mustafa është një person i cili ka prirje të mbroj korupcionin një loj si partit e tjera me cilat a i ka pasur aliancë për një kohë gjatë. Kështu që kjo e ka quar zoti Mustafa në këtë qëndrim të fundit. Ne nuk kemi dëshiruar dhe nuk kemi shpresuar që të vim deri këtu. Ne u detyruam të vim këtu pas qëndrimit skandaloz të ministrit brendshëm të asaj kohë, ish ministrit tash, zoti Takim Veliu, i cili me njëherë mbas mbledhjes së Qeverisë së Sigurisë, ku u fol se si policia dhe shëndetësia e Kosovës janë duke bërë punën më të mirë dhe ende nuk i kanë shteruar kapacitetet e tyre, ai doli dhe dha një informacion mashtrues, tha që po rritet numri i smurëve nga ora në orë. Kur fatmirësisht ato ditë neve nuk patëm asnjë të infektuar. Menjëherë pas tij për 2 ditë më radh nuk ka pasur asnjë të infektuar. Pra, si më thon një ministër i cili për synim të drejtë për drejtë kishte sabotimin e qeverisë, për hapjen e panikut të rreshëm në publik dhe në mbështetjen e iniciativave të presidentit Thaçi, prandaj un po i quaj që Thaçi është strumbullari i gjithë kësaj pune. Pra, mbështetja e tyre për disa iniciativa të panevojshme dhe sabotuese të Thaçit u bë shkak i parë i kësaj situate. Kjo retorika juaj, sidomos pas prisjes së qeverisë kur keni filluar sulmoni dhe aleatin parazgjedhor edhe në qeverisje 52 ditë, LDK-n. A mendoni se ju lë përjetësisht në opozitë nëse keni parasysh se ju sulmoni në blok këdo dhe në një sistem proporcional do në vështirë të merë një 61 deputet duke pasur parasysh që në 120 veta, 20 janë do në të komuniteteve njëri serbë dhe tjetra jo serbë. E kuptoj pyetjen, çështja është shtumë. Unë nuk përmenda dhe jo rastisht nuk i përmenda partit. Unë thash është një aleancë fluide midis Thashit, Veselit,
Limajt, Haradinajt dhe Mustafës. Po këta janë kryetarët e partive, këta i përfaqësojnë. Këta janë persona me emra. Partit, të gjitha partit kanë brenda tyre, edhe njerëz të ndërgjeshëm, edhe njerëz që duan të ketë një ndryshim në Kosovë. Për 20 vitesh Kosova po zhytet në një pusht të thellë të korrupsionit edhe të mungesës së zhvillimit, të mungesës drejtësisë dhe të problemeve sociale. Tash, në momentin e parë që vjen shpresa, ne nuk kemi pasur mbështetje vetëm nga aktivistët e vetëvendosjes apo nga votuesit e vetëvendosjes. Ne mbështetje kemi pasur nga shumë veta të cilët janë edhe të partive tjera. Unë kur nuk mund t'jau hedh poshtë kontributin atyre. Ne kemi pasur ministra shumë të mirë dhe ende i kemi të cilët janë edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës. E kjo nuk do të thotë që këta janë ministra të mirë për shkak se janë me ne. Nuk janë me ne. Këta janë Lidhja Demokratike e Kosovës, por thjesht këta nuk janë me kastën e vjetër të korruptuar të politikës në Kosovë. Ne jemi të bindur që do të ketë vazhdimisht bashkëpunim mes vetëvendosjes edhe pjesëve të pakorruptuara, pjesëve që janë progresive, që duan ndryshimin në partitë e tjera. Sa i përket pyetjes tuaj për çështjen e votave, kjo u tha edhe në kuvendin e Kosovës madje atë ditën e emocionit edhe nga deputeti Liburna Liu, edhe kjo është vërtetuar tashmë edhe nga sondazhe serioze, vërtetohet vazhdimisht edhe nga dallimi qoftë edhe në mbështetjen në rrjetet sociale. Mbështetja e vetëvendosjes prej zgjedhjeve të 6 tetorit 2019 e deri sot ka ndryshuar shumë. Unë mund të them që me një besim të plot ne do të shkonim në zgjedhje në çdo moment, kuptohet pas krizës shëndetësore, dhe ta masim a do të jetë kështu apo jo. Ndërkohë ju lini të kuptohet doon që do bashkëpunoni me atë pjesë të deputetëve të LDK-s të cilët votuan kundër mocionit, po për të qenë me i drejtë për drejtë, zoti Zaimi, çfarë sinjale shkeni nga LDK-ja? Në këtë moment nuk kemi një bashkëbisedim me strukturat e tyre udhëheqëse, sepse qartësisht ata po shndrohen në një megafon të presidentit Thashi dhe të planeve të tij për Kosovën. Sot më njëherë mbas dorëzimit kallëzimit penal në prokurori kundër presidentit Thashi, doli në një reagim kundër vetëvendosjes pikërisht kryetari i LDK-s, pra në një farë mënyre për të mbrojtur Hashim Thashin në momentin që ne çojmë denoncimin për të, kallëzimin penal për të, ai del edhe i bën një mbrojtje duke sharë, duke ofenduar vetëvendosjen me etiketat pa kuptimta. Por ndërkohë ky pakt të shprishur, tashmë do on ju jeni kundërshtar të tyre dhe doja të LDK-s. Doja të kthehesh atë pyetja që ju bëra në fillim. Çfarë do bëni ju nëse krijohet një qeveri pa ju? Po kjo nuk mund të bëhet, nuk është pikë pyetje kjo. Kushtetuta nuk e lejon një gjë të tillë. Kjo mund të jetë dëshirë e dikujt, por kushtetuta interpretohet. I shtagri i presidentit që thret DK e mandaton dhe aty kundër jush votuan 85 mbi 2/3. Interpretohet kushtetuta aty ku lë vend për interpretim. Neve kemi siç thash dy precedent të mocioneve të mosbesimit të 2014-ës dhe 2017-ës. Nuk ka pasur hapa të tillë, nuk ka pasur përpjekje për mandatim, po edhe nëse do të kishte përpjekje për mandatim, ne kemi një vendim të gjykatës kushtetuese nga viti 2015, ku tregohet se përsëri i mandatuari do të ishte nga partia që ka dalë para në zgjedhje, sepse qeveria është produkt i zgjedhjeve. Nuk është qeveria diçka me cilën neve mund të luajmë dhe mund të bëjmë legitimitete që lindin në zyra dhe në prapaskena. Si do të rrjedh nga vullneti? Marrim skenarin tjetër. Ju thoni doon që mandati ju takon sërish ju. Supozojmë se Hashim Thaçi thret Albin Kurtin, si kryetar të vetëvendosjes. Keni mandatin për të krijuar një qeveri të re. Ju si veproni në këtë skenar? Unë po ju them edhe një herë, interpretimi që ne mendojmë që është interpretimi sakt i kushtetutës, është që duhet ketë zgjedhje të reja për të rilegjitimuar edhe kuvendin, edhe për sjell një qeveri të re.
dhe çdo lloj zgjidhje tjetër që do të jepej nëse do të jepej, neve do ta çonim në gjykat kushtetuese. Sepse për ne është antikushtetuese çdo lloj veprimi tjetër. Nuk e di, jam i qartë te kjo. Qartë, ju kuptova. Zoti Zaimi, falenderoj për intervistën. Ju falenderoj dhe unë juve për mundësinë. Ky ishte emisioni për sot. Natë mirë gjithëve, rishihemi të hënën tjetër.